Ministri e Shëndetësisë Zogerta Manastirliu ka folur këtë të hënë për vaksinimin e studentëve. Ajo tha se jemi duke monitoruar me shumë kujdes mbulesën vaksinale. Sipas Manastirliut ka patur rritje mbulesë vaksinale në universitete, por ende nuk është aty ku duhet dhe këtu kërkohet një ndërgjegjësim nga ana të gjithëve. Në bazë të rekomandimit komitetit ekspertëve kemi vendosur pikërisht edhe detyrimin për paraqitjen e Green Passit në çdo universitet. Ne jemi duke monitoruar me shumë kujdes të gjithë ecurinë e këtij vaksinimi. Ka patur një rritje të mbulesës vaksinale në universitete, nuk jemi ende aty ku ne duam të jemi në kuadër të rritjes së mbulesës vaksinale, sepse deri tani te grupmosha 18-24 kjo mbulesë vaksinale është rreth 30%. Ktu kërkohet një ndërgjegjësim në të gjitha aspektet. Mbi të gjitha, një ndërgjegjësim i vetë studentëve, i vetë rinjve, por edhe i pedagogëve, i strukturave të akademike në mënyrë që ky proces të bëhet sa më i shpejt. Ne si Ministri Shëndetësie, si strukturat shëndetësisë, kemi vendosur në universitete vaksinator, pra pikat të vaksinimit, në mënyrë që ta bëjmë sa më të lehtë aksesin për të vaksinuar. Ajo foli dhe për investimet në Spitalin Rinald të Shkodrës. Për sa i përket investimeve të Spitalit Shkodrës, ne jemi duke realizuar një investim shumë të rëndësishëm për Spitalin e Shkodrës, që është investimi në rehabilitimin e bllokut operator, të sallave operatore dhe pajisjeve të reja për sa i përket të gjithë bllokut pra operator të Spitalit Shkodër dhe ajo çfarë është e rëndësishme është edhe programe sikurse është ai partneritetit për laboratorët është tashmë implementuar në Shkodër, qytetarët e Shkodrës kanë mundësi të bëjnë 100% analiza falas me të gjithë gamën analizave të parashikuara, ashtu sikurse të gjithë spitalet të tjera rajonale universitare dhe dy spitale bashkiake janë pra duke e zbatuar këtë partneritet shumë të rëndësishëm në raport me analizat në brenda strukturave spitalore tonat dhe ndërkohë që do të vijojmë pra të rrisim gamën e aparaturave teknologjisë. Spitalin e Shkodrës së fundmi kemi instaluar një mamograf të ri që gjithashtu rrit kapacitetet për kryerjen e depistimit pra dhe diagnostikimit të hershëm për kancerin e gjirit dhe aparatura të cilat pritën pra që të shtohen në kuadër të programeve që ne kemi me partnerët ndërkombëtar.